Frika kje kryeministin t'i ka shumë që i mba fresë t'yre? Flamur, po mos isha unë këtu. Po mos isha unë këtu. S'ke bërë kur që t'fikësh mikrofonin opozitës, e bërë edhe këtë. Nuk e kam fik opozitit, e kam fik Flamur Nokës. Po Flamur Nokës, profesor. Në qofë se se bënd do të diferencën është fajut së shfajit. Shu, vërën qik mëndjen pun për këtë gjithë thash, Flamur. Vërën qik mëndjen pun për këtë gjithë thash. Sepse ja ke fol, ja ke fol. Sepse këtu zotri ty të ka fyrë, Sajmir Tahiri, të ka poshtruar vjeta herë dhe s'ke mundzuar t'ja fikësh. Mua më ka poshtruar Sajmir Tahiri? Këtu në sytë opinionit. Ku? Këtu në sytë opinionit. Ndërsa unë nuk fyra u pjesë për bëja debat. Ku? Këtu më këtu, këtu ku jam unë. Ku ku jeti? Këtu, këtu. Në cili rast ma thuaj? Këtu, disa rast. Në cili rast? Disa rast. Në cili rast ma thuaj? Në cili rast pra ma thuaj se jam këtu? Në cilin? Në cilin ma nëzirë këtu të ma thuaj? E para, unë s'pyes, asa i mirë tajirin, asa e diramën, ty jo jo, edhe asë njeri tjetër. Këtu regullat, pusho, këtu regullat i bë unë. Regullat i bë unë dhe ti o t'i përgjesh pyetjeve të mia. Ti këtu s'mandot fjalim, a i këtu s'mandot fjalim dhe këtu replika mos bëjmë. Dhe po t'a themi një gjë tjetër. Nuk kjedi, mos kisha alianc shtypin ti sot, ti do ishe zi e mëzi, Flamur Noka. Këtu në këtë studio e duke pasur dritaren e vetme, këtu kam folu më këpër krimin më shumë se ke folë ti kur ke mbyllë ti gojen dhe kam dhënë në videon e Elbasanit. Si, e ke mbyllë shumë mirë, kam dhënë videon e Elbasanit, du s'ke thënë i lafë, se ke gjenë në rizë i përëshë. Po, as i lafë s'ke thënë. Ore, ti e tani, më strego mua, kam folë për bandit, për kriminel, për ditë, tu kur s'keni folë. More veshë, për, as i gjë. Dhe mua s'ma mbyllë gojen as ti edhe as jeni tjetër. Asi njeri mbot. Dhe e dim se s'ma mbyll. Jo se kam në interes në njeri. Se duat bëj këtë punë dhe kam 22 vjetë që e bëj. E di që ke bo, po... Dhe kam 22 vjetë që e bëj. Dhe e dim se bëj fresk qeveris. Fjallën fresk qeveris, për të bëni fresk ju. Edhe rrimë mos flasë për mesajet që i qoni qeveris i shofin lartë. Po që është turp. Ja të nëzirë unë. Të nëzirë unë. Turp. është turp që i qoni ju mesajet qeveris. Turp që i keni quar mesajet Fatmir Xhafës si po që e dhe të bëj. Por e se është turp. është turp. Dhe ky është flemi të ky libur i tituluar Gurteve të Misi, shkruar nga Tom Kuka, pralla më tregon tim, shiko Flamur, se kush tregon pralla e gjikon publiku me njës nështë dive. Se kush diskuton e diskuton publiku. Tani ti s'guxon të më thuash mua fjallën fresk, a e more vesh apo jo? Se kush e bën fresk ty, kur me nëzirë pra publikisht se më thefa Sajmir Tahiri, Sajmir Tahiri, unë qarë si kam thëllë, qarë ka thëllë Sajmir Tahiri mua? Qfarë, më thuj, qfarë? Qfarë më ka thënë Sajmir Tahiri, më leje munduar, qfarë më ka thënë, thuj një lafë, më më thuj një lafë, qfarë më ka thënë? E ka thënë, s'ka në vetër përstrisën. Qfarë më ka thënë, qfarë ka thënë? Qfarë ka thënë? Vazhdo, vazhdo. Ore më thuj qfarë ka thënë? Qfarë ka thënë? S'kam nevoj, vetëm po thënë mos i bëjt presë të dinë. Qfarë ka thënë Sajmir Tahiri, zotri? Të dhash kohë të kam thënë, jo, vedhëm i gjithë dhe njërë tjerë të them. Ti dhe kushdo, edhe zotria për balta të gjoj shumë mirë. Këtu nuk mund të bërë një qatë doni. Unë bëj pyti ju përgjigjeni. Jo, më jo, ti do përgjigjesh pytjes time, jo qëfar me ndonë ti pa pytin time. Për sa kom ke thirë në opinion, nuk mund më fikesh mikrofon. Orë, zotri, nuk ke të drejt të flasësht ti kur them unë e ka radhën tjetri. Harroj këtë gjë. As një njeri bot, fare, as ti, as përëndia. More veshë për? Më të përëndia me kujtjes. Orë, as njeri bot të, me dhe Edi Ramës e kam bjull mikrofonin me që do. Para 6 muesh e i viti kur ka qenë këtu i kam bjull mikrofonin. Se po flistëm shumë se qduj. Ka qesh mua bedi, edhe mikrofoni fiket kuj do që nuk digjon. Pjesën e tre do dilni te ky libri tituluar Gurët e Vetmisë nga Tom Kuka.